Да, си! Я в эти колеса цишь на инде по кёче вес до еда аз е фаре. Уйдес мартен се до зире ни мей гомшиун туа и чипико баня. На энтия до дювин мич. По исин дуар бос по уапи дер фаре. Дера е преферуар блиндато. Деми. Дели де мукури до тиен шей на ена над меркур се пасай до львизи се ганчапун. Бечаре до такоен дикета прымтен, по куйдес ет штунен до такоен дикететен. Na puna më zybet, puna e preferuar, aga. Bënjak, një horoskop i rëqishëm për ata i duan të bëj njojtje të reja, pasi do t'ju vi një inbox që do t'ju angreri keq fare mëndje. Në ana financiare do t'i init kujdeshëm e spezat, pasi nuk kini qa shpenzoni. Pazari i preferuar, al. Gaforia, s'ka horoskop për juve, s'dua. Luani. Ju ini njështë miru keqe në lua poqeto, ini palek. Ata që janë qiftosur do ja kalojnë mirë në fundjava se gjatjavës kanë që në isla. Beqarve do ndri ylli. Ylli i preferuar, bakua. E pa qpojtura. Virgjëresho e pa qpojtur të pak tën të isherojtur. Rus erdi beari, ta nirat në ka kandari. Kandari. Është momenti të bëni pisnes. Apri i fur buke, fusni nuse në pun dhe ja ku bët bizesmena. Duhet bëni i zoti vete se me pu shteti skini që në vi. Shteti i preferuar Amerika. Shfurku! Juve i shuto njeri nga qini mëndje mëdhej. Po të gjoni mua në të shoni sa se shvoj se të ngilni tek pull si djali sa feti. Na puna ju kërkojnë logarimir, po ju si ipni gjeva pas kujt. Logaria e preferuar në pornupje. Qigjetari, kini një preson ziliqar që ri afrë, e ka maqin barë kësaj që stani, runi u keqen e lua, ruajtja e preferuar me kondra. Qapi me bri, afrdita do tjetë më pran jush këtë javë, beqarët bëjnë mirë t'i edhi na indorë se këtë sporia që afrë, në ana financiare do të mirë një kërdi të butë, po që kërë t'u vi balit do tjetë a që butë, kërdia e preferuar, Pajter sa gji. Ujori, nëse init stresuare nuk do një qkoni pun, mos qkoni bëjni topin. Me qarët që janë akoma në kërkim të kërkojnë e casë e këshu e ka kjo punëre. Të prëmten do të pini kafe me i mikë që s'ka lek për kafer. Njeri na ju dy duhet laj gotat. Gotat e preferuara me fron. Peshi, do të mirë një dhurat anonime në fundjavë. Një admiru si fshet ju ka ble një antidjersë. Mos u ofendoni u keqenelua, po i pri një sjetullës vërvër. Sjetulla e preferuar e majta. Da shurmiq, kry shoroskopi për këtë javë, shikim, kënqëm, dopjo, pites.